gjenden të vdekur në mënyrë misterioze mjekët që gjetën kurën e kësaj sëmundje të rëndë. Disa mjeku gjenden të vdekur dhe me sa duket arsyeja konsiderua si vetvrasje. Komuniteti mjekësor ka pësuar një humbje dhe tronditje të madhe për këto vdekje të mjekve. Rrethanat janë shumë shqetësuese pasi këto vdekje ndodhën disa ditë pas një samiti të madh ku paraqit një kurë re, një revolucion i mundshëm për kancerin, çka ishte një zbulim i madh për botën mjekësore. Ky zbulim, i cili përmban hormonin njerëzor GCMAF, i cili është përgjegjës për aktivizimin e makrofagjeve, që janë tashmë brenda trupit tonë. Kur këto hormone janë aktivizuar, ato mund të luftojnë qelizat e kancerit dhe madje mund të shkatrojnë ato plotësisht. Ky hormon natyrisht është në trupin tonë, por nga ndonjëherë trupi njeriut nuk mund ta prodhojë mjaftueshëm dhe mungesa e tij shkakton shfaqjen e kancerit. Mjekët pohojnë se nëse ky hormon futet në trup, do të forcohet sistemi imunitar dhe individi do të përgatitet më mirë për të luftuar kancerin, pa efektet anësore të kimioterapisë dhe metodave të tjera invazive, që janë shumë të zakonshme sot në botën moderne. Sipas mjekëve, GCMAF ka veprime të mrekullueshme në të gjithë trupin dhe trurin. Ky hormon mund të ndihmojë pacientët të shërohen më mirë dhe më shpejt dhe të kenë një sistem imunitar mahnitës.